Dupuno njës që shërbenin pram skanerit në aeroportin e Rinasit në momentin e kalimit të shtetasve turq me dy çanta me 31 kg drog, janë përjashtuar nga detyra pas i rezultojnë se nuk raportuan situatën dhe skaneri ka pikasur imajet e prezencës e lëndës narkotike në çanta. Të shkarkuar nga puna janë gjithashtu edhe dy përgjegjës të sigurisë në sektorin e skanimit, si dhe vetë shefja e sigurisë në kompanin koncensionare. Nga verifikimet e kryera deri në këtë fazë, mësohet se shtetasit turq janë pikasur nga skaneri, i cili ka loguar sinjalin e kuq alert. Por çuditërisht, punojësia e turnit që verifikon e administron të dhënat e mbledhura nga skaneri nuk ka marr asnjë mas për të parandaluar kalimin e shtetasve turq me çantat e mbushura me hashash. Kjo pasi punojësia në fjal në asnjë moment nuk ka sinjalizuar efektivët e policisë për të ushtruar kontrollin fizik të tyre por të kësa masat administrative në sektorin privat janë marë në mënyrë të menjë hershme. Nga anë tjetër, Agencia e Mbikqyries Policore e ende nuk ka një raport për situatën dhe pozicionin e punojnësve të policis në këtë njarje. Pas bulimit të 31 kg drog dhe kapjes të dy shtetas vetursh në aeroportin e Istanbulit, a më për njoftoj se kishtë njësur një jetim një administrativo penal dhe disa punojnësve të Komisariatit të Policisë Rinas.